Dobar dan svima i dobrodošli u Medija centar u Čaglavici. Današnju debatu na temu zdravlje žena na Kosovu organizuje Medija centar uz podršku Finske ambasade u Prištini. Naši panelisti danas su, i pre svega im želim dobrodošlicu, su sledeći. Profesor dr. Merita Kočinej Beriša, šef Departmana za zdravlje žena i dece u Ministarstvu zdravstva, odnosno Nacionalnom institutu za javno zdravstvo. Dr. Sami Uka, koordinator projekta Majka i dete u Svetskoj zdravstvenoj organizaciji u Prištini, zatim doktorka Desanka Lukić-Petković, ginekolog u Domu zdravlja u Gračanici, doktorka Visare Mujko-Nimani, UNFPA službenik za nacionalni program i Flora Macura, doktorka takođe, izvinite onda, Flora Macula, UNIFEM savjetnik za upravljanje i mir. Mi smo vama funkciju dodelili već. Takođe, žela bih da pozdravim i nevladine organizacije koje su danas došle iz Mitrovice. Zdravlje nevladine organizacije iz Mitrovice i u ime te nevladine organizacije gospođa Verica Ilić i takođe NGO Žensko pravo gospođa Ružica Simić. Hvala vam puno što ste došli u ovolikom broju i počet ćemo na samom početku sa uvodnim izlaganjima naših panelista, koja ne bi trebala da budu duža od 5 minuta. Daću reč doktorki Meriti. Izvolite. Falënderit. Së pari ju falënderoj për ftesën dhe ju përshëndes të gjithëve në emër të Institutit Kombëtar Shëndetësisë Publike të Kosovës si institucion referent teknik për Ministrinë e Shëndetësisë. Unë do të flasë për organizimin e mbrojtjes shëndetësore në sferën e në lëmina po lidhur me nënën dhe fëmijën në Kosovë, pse veç mas analizohen femrat dhe fëmijët për nga aspekti socialo-mjekësor, apo edhe pse grupacioni femrave dhe fëmijëve është i rëndësishëm që të analizohet nga perspektiva shëndetësisë publike. Pa dyshim se një prej arsyeve është që si grupacione që marrin pjesë në strukturën e përgjithshme të popullatës janë mjaft të mëdha. Nëse ne në Kosovë prafërsisht dim se i kemi rrëth 2 milion banor, gjysma e tyre janë femra. Rrëth gjysma e tyre janë femra, ndërsa gjysma e femrave janë femra të moshës fertile, ose femra të moshës prej 15-29 vjeqare. Kurse sa e përket fëmijëve, diku deri në moshën 14 vjeqare, në Kosovë kemi rrëth 33% fëmijë të moshët 0-14 vjeqare. Pra, si grupacione janë mjaft voluminoze, marrin pjesë mjaft në populatën tonë dhe kërkojnë vëmendjet posaçme. Femrat dhe fëmijët janë grupe të ndihshme të populatës. Pse? Për shkak se gjatë jetës së tyre kalojnë në përfazat të ndryshme, në për të cilat mund të balafaqohen me probleme të ndryshme. Në gjendja shëndetësore të fëmijës, ndikon gjendja shëndetësore e nanës dhe anasjeltas, përshkak se nana dhe fëmija janë të lidhur edhe nga aspekti biologik, por janë të lidhur edhe nga pikpamje tjera aspekti emocional dhe psikik. Kështu që edhe gjendja shëndetësore e nanës ndikon në gjendjen shëndetësore të fëmijës dhe anasjeltas. Ruajtja dhe përparimi i shëndetit të këtyre dy grupacioneve të populatës, grupacioneve të ndihshme, ishte dhe mbeti sfid për shëndetësinë kosovare. Gjithsesi, fokusi, theksi i veçantë është në zvoglimin e smundshmërisë dhe vdekshmërisë së nanave dhe foshnjeve, dhe fëmijëve në përgjithësi. Prandaj, Ministria e Shëndetësisë, me rastin e përpilimit të strategjisë shëndetësore sektoriale, e ka vën në kulmin e prioriteteve të saj fillimin e shëndetshëm të jetës, mu për këtë arsye që ta përmirësoj, ta ruaj dhe ta përparoj shëndetin e këtyre dy grupacioneve të ndihshme të popullsisë. Kurse në institut është themeluar observatori për shëndetin e nanës dhe fëmijës, i cili ka për qëllim që të ruaj dhe të përparoj shëndetin e këtyre dy grupacioneve të popullatës. Pa dyshim se sistemi ynë shëndetësor është i dizajnuar në atë mënyrë që ofron mbrojtje shëndetësore këtyre dy kategorive të popullatës në të tri nivellet e veta, duke filluar prej kujdesit parësor shëndetësor, dytësor dhe tretësor. Mirë po, për realizimin e gjithë aktivitetit
lidhur me mbrojtjen shëndetësore të nanës dhe fëmijës, nevojitet edhe legjislacioni, nevojitet objektet, nevojitet pajisjet, nevojitet kuadri shkolluar edhe nevojitet mjetet materiale. Ne tash për tash disponojmë me 33 qendra kryesore të mjekësisë familjare në kuadër të kujdesit parësor shëndetësor, 156 qendra të mjekësisë familjare dhe 236 ambulanca të mjekësisë familjare ose punkte, 14 maternitete jashtëspitalore, 7 qendra të shëndetit mendor të bazuara në bashkësi, 1 ÇKUK, 7 spitale, 1 qendër klinike stomatologjike universitare të Kosovës, 2 institute të mjekësisë punës dhe 1 institut kombëtar të shëndetësisë publike të Kosovës me 6 institute rajonale. Ndërsa sa i përket kuadrit, që më tepër është i lidhur drejt për drejt në ofrimin e shërbimeve shëndetësore për nanën dhe fëmijën, kemi 154 ginekolog dhe obstetër të raportuar në sistemin e informimit shëndetësor, 157 pediatër, 25 neonatolog dhe 541 mami, që na japin disa indikator kur ne i kalkulojmë në raport me popullatën, me dikurreth 3300 femra fertile në një ginekolog, me dikurreth 1000 të lindur gjallë për një neonatolog, 4600 fëmijë për një pediatër, 1000 femra të moshës fertile për një mami, dhe raporti ginekolog dhe mami është 1:3, që do thotë se e kemi një raport mjaft të vëleqëm. Kemi edhe indikator tjerë, të cilët ndërlidhen me shëndetin e nanës dhe fëmijës, që me të cilët kemi përmes intervenimeve që i kemi bërë, kemi fillu të ndikojmë, me thonë në rënjën e tyre. Ato janë kryesisht, e kom fjalën për vdekshmërinë e foshnjave dhe të nanave, të cilët indikator tregojnë një tendencë të lehtë të rënjes, mirë po prap duhet të punohet edhe më tutje në përmes hulumtimeve të ndryshme që të bëjmë përmirësimin edhe më të tjeshëm të këtyre dy grupeve të popullatës. Unë me këtë rast dëshiroj edhe njëherë të theksoj që Instituti Kombëtar dhe Ministria Shëndetësisë vazhdimisht punon dhe bashkëpunon me institucionet tjera, edhe vendore, edhe ndërkombëtare, si publike ashtu edhe private, me qëllim që në shëndetin e nanës dhe fëmijës ta kemi më cilësor konform standardeve dhe qëllimeve të zhvillimit të mileniumit, si pas rekomandimeve të OBSH-s dhe organizatave tjera ndërkombëtare. Ju faleminderit. Përkëmërita, da që reqë gospodinu doktoru Sami, izvolite. Hvala vam. Të nderuar zonja dhe zotrinj, të respektuar përfaqësues të mediave dhe të interesuar tjerë, kam kënaqësin që në emër të zyres të organizatës botërore të shëndetësisë në Prishtinë dhe në emër të shefit zyres, zotit Skënder Syla, që ndodhet në udhëtim zyrtar, t'ju përshëndes, dhe të përshëndes në mënyrë të veçantë këtë iniciativë për organizimin e këtyre debateve në lidhje me problemet shëndetësore dhe shëndetësinë në Kosovë, që me sa duket nuk kanë zgjuar interesim si zgjojnë temat për politikë. Mirë po, me gjithat, më falenderoj për pjesëmarrje gjithë ata që kanë gjetë kohë të jenë këtu me ne sot. Në kuadër të organizatës botërore të shëndetësisë ekziston divizioni i veçantë i programeve shëndetësore dhe brenda tij ekziston seksioni i veçantë i pagëzuar shëndeti i familjes dhe bashkësisë, i cili përqendrohet në shëndetin dhe zhvillimin e individëve dhe familjeve sot dhe në gjeneratat e ardhshme. Qëllimi i përgjithshëm është që të zvoglohet smundshmëria dhe vdekshmëria, si dhe të përmirësohet shëndeti për gjatë stadeve kyçe të jetës, përfshirë shtatzanin, lindjen, periudhën e të përsalindurit, fëmirin dhe adoleshencën, përmirësimin e shëndetit seksual dhe riprodhues për të gjithë, me përdorimin e çasjeve për gjatë tërë jetës dhe mbulimin e boshllëqeve të barazisë dhe pabarazisë gjinore. Tri nga programet e këtij seksioni janë të lidhura drejt për drejt me shëndetin e grave: shëndeti riprodhues dhe ulumtimet, bërja e shtatzënisë së sigurt dhe gjinia dhe shëndeti. Këto programe postierash punojnë edhe në arritin e qëllimeve vijuese, për krajen e autoritetet shëndetsore në zhvillimin e politikave, planeve dhe strategjive gjithë përshirëse në përputhje me strategjit globale, për qasje universale në intervenimet efektive
gjë që bëjmë në vazhdimësillën në Kosovë, zhvillimin e udhërofizve, qasjeve dhe instrumente për përmirësimin e kujdesit shëndetësor maternal dhe shumë aspektit të tjera. Të gjitha këto janë në përputhje me objektivat zhvillimort mi vjeqarit dhe në njërë dveçant objektivin e 5 që ka të bëjmë përmirësimin e shëndetit grave. OBSH-ja është e vetëdijshme se ky është objektivi që ka më spaku gjasa të përmbushet në shumicën e vendeve në zhvillim. Mirë po, kjo nuk do të thotë në asnjë mënyrë se duhet të hequr dorë nga përpjekjet për përmbushjen e këtij objektivi në shkollë sa më të lartë dhe duhet shërbej për vendin zhvillim si nxitje për këtë. Çdo ditë në botë vdesin rreth 1500 gra si pasojë e shtatzënisë dhe lindjes. Në vendet në zhvillim dëshmëria amnore është 450 të vdekura në 100.000 shtatzëna. Prej gjitha vdekjeve maternale, 99% paraqiten në vendet në zhvillim. Në Kosovë në vitin 2000 janë raportuar 9 vdekje maternale, apo 23.1 në 100.000, derisa në vitin 2007 raportuan 3 vdekje maternale, 10.8 në 100.000. Mirë po për fatë keq, në vitin 2008 u regjistruan 8 vdekje maternale, që do dhëtë një ngritje e konsiderushme, në 28.4 në 100.000. Si do që tjetë, për organizatën botërore të shëndetësisë, dhe mekanizmat e saj është e qartë se asnjë grua nuk duhet paguaj me jetën e vetë lindjen e jetës së re. Aq më tepër, kur mbijetesat për sa lindurë është e lidhur ngushtë me shëndetën dhe mbijetesën e nënave. Në fakt, çdo ditë si pas statistikave të OBSH-s vdesin 10.000 për sa lindurë, kryesisht për shkak se gratë shtatzëna nuk kanë qasjen kujdesin profesional dhe emergent. Kjo qasje duket të jetë problem edhe për gratë kosovare, sidomos ato të bashkësive të marginalizuara si ato Rome, Ashkalike dhe Egjiptase. Prandaj kemi edhe vdekshmëri të lartë të porsalindurën në Kosovë. Në fakt, nëse mbështetemi në studimin e UNICEF-it që është botuar këtë vit, mbi kujdesin antenatal, në Kosovë derse një pjesë e madhe e grave jetojnë në treva që i kanë largë institucionet shëndetësore ma shumë se 3 kilometra. Qasja universale në shërbimet të shëndetit të riprodhues dhe planifikimin familjar janë piknisje në shëndetin e grave. Si do që tjetë, jo vetëm shëndetësia është sektor përgjegjës për shëndetin dhe mirëqenjen e grave. Nëse në një vend statusi ekonomik e popullsisë pëson rënje, pa tjetër këtë rënje do të ndjekë edhe statusi shëndetësori populatës, edhe nëse ka përparime në cilësinë e shërbimeve të kujdesit shëndetësor. Së këndemi duke pasur parasysh në gjendin ekonomik në Kosovë dhe trendet e zhvillimit saj, edhe ngritja më e vogël në indikatorët e shëndetit popullatës dhe cilësinë e kujdesit shëndetësor ka rëndësi të konsiderueshme, sepse është merite për kushtimit eksplicit të punëtorëve dhe sektorit shëndetësor. Kjo bëhet akoma më e rëndësishme duke marrë parasysh pozitën materiale shumë të dobët të profesionistëve dhe shëndetësor për të cilën shprehem edhe këtu brengosjen tonë. Mbledhja të dhëna mbi shëndetin përgjithësi, sistemi informativ shëndetësor, përkundër investimeve dhe përpjekjeve të bëra vazhdon të mbetet problematik. Në përpjekjen për të mbuluar këtë boshllëk, OBSH-ja me partnerët e vet, UNICEF-in, UNFPA-n, si dhe Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, Ministrinë e Shëndetësisë, Klinikën Obstetrike Ginekologjike e tjerë, që prej pas luftës ka grumbulluar të dhënat dhe ka botuar raportet e gjendjes perinatale. Në vazhdim e përpjekjeve të njëjta dhe në koordinim të drejtpërdrejtë me Ministrinë e Shëndetësisë dhe partnerët e lartë përmendur, është krijuar edhe Komiteti Kosovar për Shëndetin e Nënës dhe Fëmisë, dhe më pas është iniciuar dhe mbështetur themelimi i zyres së Shëndetit Nënës dhe Fëmisë dhe Shëndetit Riprodhues brenda Ministrisë së Shëndetësisë. Zatën, kjo ishte në përputhje edhe me strategjinë kosovare të shëndetit, që kishte definuar tashmë si prioritet fillimin e shëndetshëm të jetës. Fletoria shtatzënës është produkt më i dukshëm me të cilin mund të mburret Komiteti i lartë përmendur. Mirë po brengos fakti se kjo akoma nuk ka gjetur përdorim në shkollën e duhur dhe të domosdoshme. Ne mbetemi të bindur se përdorimi i kësaj fletore në mënyrë të konsiderueshme do përmirësoj cilësinë e kujdesit të ofruar për gratë shtatzëna dhe do të siguroj vazhdimësinë e domosdoshme të këtij kujdesi. Prandaj nuk e kuptojmë as arsyetojmë asesi hezitimin e profesionistëve shëndetësor për ta përdorur këtë rregullisht. Mirë po shfrytëzoj rastin të përkujtoj kolegët tonë se me udhëzimin administrativ 09/2007 janë të obliguar që të përdorin fletoren për çdo shtatzën të re, si dhe të ftojnë secilën shtatzën dhe si dhe të ftojë secilën shtatzën që të kërkojë që të pajiset me këtë fletore që në vizitën e parë shëndetësore.
Zyra jonë ka mbështetur në vazhdimësi zhvillimin e strategjisë shëndetit riprodhues dhe aktualisht është në pritje të inicimit procesit të rishqyrtimit kësaj strategjie. Në nivelin e legjislacionit, sa i përket kësaj fushë, të kujdesit duhet gjetur mënyrë për të fuqizuar rolin e gruas si nën, duke i mundësuar që të kryej obligimet e punës, duke ruajtur të shenjtë të qenurit nën, përmes promovimit gjithdhënies dhe sipas nevojës zgjatjes pushimit leonis. Në nivelin e shërbimeve dhe edukimit vazhdueshëm profesional, për profesionistët shëndetësorë si zyra UBSH-s kemi ofruar në vazhdimësi ekspertizën dhe mbështetjen tonë profesionale. Zhvillimi i kurseve të kujdesit efektiv perinatal dhe kujdesit esencial për të posalindurin dhe të ushqyrit në gji ka bërë të mundur zëvendësimin e praktikave të tej kaluara të kujdesit dhe zbatimin e praktikave më të reja të mbështetura në dëshmi shkencore, sa i përket kujdesit grave. Mirë po, në aspektin e shërbimeve mbetet brengosë se shkolla e ullë të shfrytëzimit të shërbimeve shëndetit riprodhues në mjekësin familjare. Ne vazhdojmë shfrytëzojmë çdo rast që na ofrohet për të përkujtuar se të ushqyrit në gji është i dobishëm dhe i pazëvendësueshëm, jo vetëm për foshnjat, por pothuajse njësoj edhe për vetë gruan, nënën. Fatkeqësisht, ky indikator vazhdon të mbetet i ullët, duke u bërë në anën tjetër një kontribues i tërthërt i rritjes së rasteve me kancer e gjiri dhe kancer cervikal. Fushatat e vendisimit publik mbi këto dy aspekte të ndërlidhura ngushtë të shëndetit grave janë më së domosdoshme dhe janë lartë në agjendën e zyrës sonë. Gjatë vitëve në vijim do bëjmë përpjekje që të mbështesim institucionet vendore të zhvillojnë programin nacional të kontrollit kancerit, që rrethonat dhe statusi shëndetësor i popullatës e bëjnë më së domosdoshëm. Në aspekt tjetër, brengosës është përdorimi i duanit në popullatën kosovare dhe veç mas në popullatën femnore dhe fëmijëve cilët ekspozohen mënyrë pasive në duan, në çdo hap dhe praktikisht në çdo frymëmarrje. Është për të ardhur keq mungesa e vullnetit politik dhe hezitimi i mekanizmave ekzekutiv vendor për zbatimin e plot të ligjit kundër duanit. Ne shpresojmë që brenda aktiviteti të dalim me një raport mbi prevalencën e përdorimit të duanit dhe substanca të tjera psikoaktive nga gratë shtatzëna. Shpresojmë që të dhënat e këtij raporti do të nxisin për veprim përgjegjësit. Këto janë vetëm disa nga aspektet e kujdesit shëndetësor për gruan në të cilat OBSH-ja vazhdon të mbetet e përkushtuar dhe sinqerisht e angazhuar në Kosovë. Mbetemi të angazhuar dhe do të dëshironim shumë që programet tona profesionale të zgjerohen plotësisht edhe në regionet ku deri tash ka pasur hezitim për të zgjeruar. Në Kosovë ekziston nevojë urgjente për të fuqizuar një sistem shëndetësor funksional dhe përgjegjës. Duke të ikaluar mungesën e barnave, pajisjeve dhe aparaturave, institucioneve referuese dhe transportit me qëllim që të përmirësohet shëndeti maternal dhe i fëmijëve. Të gjitha, përfshirë qeverinë, donatorët, organizatat multilaterale, OJÇ-t, trupat profesionale, sektori privat dhe publik, shoqëria civile, të gjithë duhet të luajnë rolin e tyre dhe duhet të jenë përgjegjës për përmirësimin e shëndetit dhe mbijetesës maternale dhe të fëmijëve. Në emër të kësaj përpjekje që duhet të jetë e përgjithshme, ju përshëndes dhe ju uroj debat suksesshëm. Ju faleminderit. Doktor Esami, doktor Kadesi, izvolite, iznesite nam svoje izlaganje. Hvala prisutnim medijima. Hvala nevladinim organizacijama, pošto su prethodne kolege pričale više o statistici i organizaciji zdravlja, ja bih nešto više, pošto sam ginekolog, više pričala o zdravlju žena. Zdravlje žena na Kosovu i njihova zdravstvena zaštita, njihovo reproduktivno pravo su briga o ženi od rođenja tokom čitavog života, životnog veka pa sve do smrti, a ne njena samo tradicionalna uloga žene vezana za materinstvo. Žensko zdravlje uključuje njeno fizičko, socijalno i mentalno blagostanje. Žena i njena prava u oblasti zdravstvene zaštite, svaka žena treba imati pravo, kao i svaki pojedinac u porodici, na poslu i u okruženju. Problemi i potrebe Romkinja i raseljene populacije na Kosovu su poboljšani na polju polnog i reproduktivnog zdravlja. Pravo na zdravlje je pravo svake žene. Zdravlje nije samo lični problem, već je problem društva i međunarodne zajednice.
Tome su doprineli siromaštvo, nezaposlenost kao i posljedica ekonomske krize. Žena bi trebalo da uživa sva ljudska prava i osnovnih sloboda tokom čitavog svog životnog ciklusa. Trebamo obezbediti dostupnost kvalitetnijoj zdravstvenoj zaštiti izbeglim, interno raseljenim ženama, starijim ženama, seoskim romkinjama i ženama slabijeg imovinskog stanja, unaprediti reproduktivno zdravlje i obezbediti sigurno materinstvo. Žene treba da pružaju, da preduzmu kontrolu nad svojim zdravljem, kako je zdravlje najvažnija stvar, tako i prevencija najvažnija stvar da bi one bile zdrave. Žene na Kosovu postaju mnogo aktivnije, žene su needukativne i sebe uvek stavljaju na zadnje mesto. Javnost, mediji igraju značajnu ulogu u podizanju svesti žena da bi se trenutno stanje, znači, podiglo na viši nivo, da bi kroz očuvanje zdravlja žena poboljšali i zdravlje potomstva i budućih generacija. Ginekološka ambulanta u Gračanici pruža više usluga ženama, adolescentkinjama, ženama u reproduktivnom periodu i menopauzi. Vršimo screening i druge dijagnostičke metode u dijagnozi karcinoma grlića materice, citološki bris po Papa Nikolau, kolposkopski pregled, ciljanu biopsiju, kiretažu grlića materice. Vršimo i screening i druge metode u dijagnostici karcinoma dojke, citodijagnostiku i ultrazvuk dojke. Citodijagnostika, to je jedna citološka dijagnoza malignih ćelija koja se primenjuje svuda u svetu pa i kod nas, u cilju efikasnijeg lečenja malignih oboljenja. Rano otkrivanje znači izlečenje. Rak dojke povećava se sa godinama starosti. To je mnogo bitno zbog screeninga, a veliki značaj imaju i genetski faktori, ukoliko su bolovale, znači majke ili sestre. Faktori rizika jesu rana prva menstruacija, onda kasna menopauza, nerađanje, nedojenje, gojaznost, doktor fizička... Doktor Kesinja, samo malo spori zbog prevoda, ovo imamo i na albanski i na engleski. Dobro. Fizička neaktivnost, pušenje, alkohol, sve su to faktori zbog kojih može doći do karcinoma dojke. Rak grlića materice češći je kod žena koje su rano stupile u prve polne odnose, znači menjanje seksualnih partnera, infekcija HIV virusima, to su infekcije koje se prenose od bolesnih, znači na zdrave preko kože i preko sluzokože i vrlo su infektivni. Hronične infektivne bolesti, znamo da vaginalna flora čuva intimu žena, međutim, kod 30 do 40% žena flora nije zdrava i zato često žene oboljevaju. Nizak socioekonomski status, status je znači siromaštvo, nehigijena, pušenje ili alkohol. I alkohol. Rak grlića materice je posle kardiovaskularnih bolesti i karcinoma dojke najčešći rak kod žena. Lako se otkriva i lako se leči ako se otkrije na vreme. Potrebno je uraditi ginekološki pregled, papa bris i kolposkopiju. Svaka dva minuta u svetu umre po jedna žena od karcinoma grlića materice. Cilj nam je da smanjimo novo obolele, broj umrlih od malignih oboljenja, a to se može postići ukoliko se kod žena razvije svest, da se preventivno javi ginekologu i da se uradi screening žena, najbolje screening žena negde od 25. do 69. godine. Očuvanje reproduktivnog zdravlja žena kroz upotrebu savremene kontracepcije i preventivne posete ginekologu neophodni su metod planiranja porodice. Savremena kontracepcija, pilule, spirale, hormonske spirale, kondomi jednostavni su i efikasni. Metod zaštita žena od neželjenih trudnoća. Kontracepcija daje ženama slobodu izbora i oslobađa ih tegoba tokom čitavog meseca, što uspostavljaju emotivni i fizički balans, ublažavaju PMS sindrome,
a predstavljaju terapiju u lečenju akni. PEMS sindrom, to je sindrom koji imaju uglavnom 70% žena, ublažavaju se analgeticima, kontraceptivima, fizičkom aktivnošću, ishranom koja je bogata vitaminom B6, A i E, uzimanje, znači omega-3. Pošto omega-3 utiče na povećanje prostaglandina, znamo da je on, znači, prirodni analgetik, onda dobro deluje kod žena koje pate od tog sindroma. Onda hrana bogata cinkom i magnezijumom i lokalno utopljavanje. Brinemo o zdravlju žena u reproduktivnom periodu. Vršimo redovne kontrole trudnica, ginekološke preglede i ultrazvučne preglede. Vršimo neke druge dijagnostičke metode u dijagnostici i lečenju steriliteta. Pri ambulanti imamo i savjetovalište za žene. Posle reproduktivnog perioda dolazi period menopauze. Znamo da sve funkcije život žena radi, u stvari, radi na polne hormone. U periodu menopauze, kad počinje pad tih hormona, prestaju i funkcije žena. Onda žene oboljevaju više od kardiovaskularnih bolesti, osteoporoze i emotivne slabosti. Nadoknađujemo hormone, dajemo savete da bi ublažili te tegobe. U ginekološkoj ambulanti vršimo i sve druge sitne hiruške intervencije, a ono na kraju što bih htjela da kažem, zato pravo na zdravlje, zato sve žene imaju pravo na zdravlje. Hvala vam, doktorka Desanka. Daćemo reč sada doktorki Visare Mojkoniman. Izvolite. Dobar dan, gospođo i gospođice i gospoda koja su ovdje. Meni zaista nije ostalo mnogo da kažem, pošto su moji kolege rekli malo više sve. Ja ću možda više da se koncentrišem šta UNFPA radi na Kosovu i neke stvari koje planiramo da radimo za budućnost. Ako napravim neku grešku, da mi se izvinite, pošto ću da pokušujem da pričam na srpski. Nema problema, imam na srpsko, ali izvinjavam se ako ću napraviti neku grešku. UNFPA fond Ujedinjenih nacija za stanovništvo je međunarodna agencija za razvoj koja promoviše prava svake žene, muškarca i djeteta na zdrav život i ravnopravne mogućnosti. UNFPA podržava države u korištenju podataka za stanovništvo za svoju politiku i programe u procesu iskorenjivanja siromaštva kao i osiguravanje da je svaka trudnoća planirana, da je svaki porođaj siguran, da svaki mlad čovjek bude siguran i zaštićen od HIV/AIDS, da se prema svim ženama i djevojkama odnosi ravnopravno i dostojanstveno. UNFPA je svaka osoba je cijenjena. UNFPA na zahtev vlada pruža pomoć za formulisanje politike i strategije za smanjenje siromaštva i trajno podržavanje razvoja. Glavne oblasti angažiranja UNFPA su utvrđene u programu za djelovanje osvojeno od 179 država, učesnice u Međunarodnu konferenciju za stanovništvo i razvoj ICPD, održano u Kairu godine 1994. UNFPA angažuje se na poboljšanje kvaliteta života i proširenje izbora pojedinaca i parova u oblasti reproduktivnog zdravlja. Vremenom ovo se odražuje u zajednicama i državama na promjenu strukture i trendove stanovništva. Fond pomaže država na prikupljanje i analiziranje podataka za stanovništvo koje pomaže za ocjenu trendova stanovništva, ohrabruje vlade da uzimaju u obzir potrebe buduće kao i sadašnje generacije. Strateški plan UNFPA u globalnoj sferi u toku tri budućih godina koncentrisat će se u ovim oblastima. Stanovništvo i razvoj, reproduktivno zdravlje i reproduktivna prava i ravnopravnost pola. U stanovništvo i razvoj, sistematska upotreba analize dinamike stanovništva da bi upravljao povećane investicije u razvoju na jednakost polova za razvoj mladih, za reproduktivno zdravlje i sprečavanje HIV-AIDS-a, za poboljšanje kvaliteta života i standarda kao i smanjenje siromaštva.
Reproduktivno zdravlje i reproduktivna prava. Univerzalni pristup na reproduktivno zdravlje do godine 2015. i univerzalni pristup na sveobuhvatno sprečavanje HIV-AIDS do godine 2010. za poboljšanje kvaliteta života. Ravnopravnost pola, unapređivanje ravnopravnosti pola i jačanje žena i adolescentne devojke za ostvarivanje njihovih ljudskih prava, a posebno njihova reproduktivna prava i da žive bez diskriminacija i nasilja. Kancelarija UNFPA na Kosovu aktivno sarađuje sa vladine i nevladine sektore u 7 oblasti. Podrška zdravstvenog sektora za adresiranje reproduktivnog zdravlja, za bezbedno materinstvo, planiranje porodice, sprečavanje HIV-AIDS, podrška adolescenta i mladima, promovisanje jednakosti pola i skupljanje podatka stanovništva. Šta je UNFPA radilo za manjine na Kosovu? To smo tek sada počeli da radimo malo intenzivnije i konkretno što smo radili jeste da smo osigurali kontraceptivna sredstva, moderna kontraceptivna koje smo donirali u Domu zdravlja Gračanice. I imamo zajednički projekat sa UNDP-om, Zdravstvenom svjetskom organizacijom, UNICEF-om i UNFPA, koji je Area Based Development program za Mitrovicu, gde ćemo tu, kao prvu stvar što smo uradili, imali smo misiju za identifikaciju potreba u reproduktivnom zdravlju u predelima sa manjinama na Kosovu. Ovo je sve za okviru UNFPA i hvala vam na posjetu. Hvala vam, doktorka Visare. Izvolite, Fjara Macuna, u ime UNICEF-a iznesete nam izlaganje. Hvala. Poštovane gospođe, poštovana gospodo, imajući u vidu ulogu žena u našem društvu, pričati o ženi i zdravlju za mene je uvek veliki izazov. U našoj sredini žena je ona koja se stara o porodici, znači omogućuje funkcionisanje porodice njenim radom i skrbom. Priprema hranu, čisti, rađa i podiže decu, stara se o bolesnicima, decu, starcima, plus toga radi 8 sati. Ako ne radi, eno je u bašti nešto da sprema, plus nešto da doprinese porodici. Mi svi znamo posljedice za porodicu ako se ta žena razboli. Inače, ja sam Flora Maculja, još jednom, pošto su mi stavili DR, nisam DR. Ja sam savjetnica za mir i upravljanje pri UNIFEM-u za regionalni program koji pokriva 7 zemalja i to o ženskoj ljudskoj sigurnosti. UNIFEM je agencija Ujedinjenih nacija ili Razvojni fond za žene, i kao takva je međuvladina organizacija. Zato i naše podržavanje ide u dva pravca. Jeste podržavamo vlade, jeste podržavamo i civilno društvo. A podržavamo programe koji promoviraju ženska ljudska prava i rodnu ravnopravnost uz tehničku i finansijsku asistenciju. U tom kontekstu naš mandat ili zakonski okvir gde mi radimo se osnuje na međunarodne norme i standarde za ljudska prava, kao što su Univerzalna deklaracija za ljudska prava, međunarodne konvencije, a naročito konvencija za eliminisanje svih oblika diskriminacija žena, ili SIDOV. Tako, ja ću da se uvek, kad spominem u toku mog izlaganja, tu konvenciju SIDOV, lakše je, koja ima 23 člana, a član 12 se referira ženi i zdravstveni prava. Naravno, ima i drugih dokumenta kao Pekinška deklaracija i platforma za akciju, razvojni ciljevi milenijuma i rezolucija 1325 Saveta bezbednosti UN-a za žene, mir i bezbednost. I još plus druge, ali to su najvažniji, a ja sam rekla druge ugovora ili dokumenta, jer su samo konvencije su zakoni, međunarodni zakoni.
Znači, to je, naša je uloga da pomažemo vladama da uključuju standarde i norme međunarodnih prava u domaće zakone. Ali takođe pomažemo da primenjuju zakone ili da promenu ako treba, ili uvek, znači, referišem se rodnoj ravnopravnosti. Na Kosovu smo od 99. imamo kancelariju u Albaniji, Bosni i Hercegovini, Makedoniji i Srbiji. Danas moj pristup ženi i zdravlju je iz perspektive ženski ljudski prava i koncepta ljudske sigurnosti. Šta su ljudska prava? To su univerzalne legalne garancije, građanska, politička, ekonomska, socijalna i kulturna, štiti ljudske vrednosti, slobodu, ravnopravnost i dostojanstvo, pripadaju pojedincima, ukorenjena su u međunarodnim normama i standardima i zakonski obavezan za države ili vlade. Koje su to obaveze? Svaka država ili vlada mora da poštuje, znači uzdržava ljudska prava, uzdržava se da ne ometa realizovanje prava, štiti, sprečava da drugi ometaju realizovanje prava i ispunjava, usvaja potrebne mere za potpuno realizovanje ljudskih prava. I na kraju, svi zakoni moraju i treba da se harmonišu sa međunarodnim standardima. Sva ljudska prava su neotuđiva, što znači da bilo ona građanska, ekonomska, socijalna i kulturna su suštinska za dostojanstvo svakog čoveka. Zbog toga ona imaju ravnopravan status i ne mogu se poređati prema značaju. Nema prava koje je značajnije od druge. Znači, nema prioriteta. Ona su međusobno zavisna i međusobno povezana, što znači da realizovanje jednog prava potpuno ili delimično zavisi od realizovanja ostali. U ovom kontekstu pripada i pravo na zdravi život i pravo na zdravstvenu zaštitu i sluge. Socijalna i ekonomska pravda može se postići samo ako se osiguraju i ženska ljudska prava, zdravlje i ravnopravnost. Pitanje je, da li kod nas žene imaju pristup informacijama i potrebnim uslugama tako da zaštite i poboljšaju njihovo zdravstveno stanje? Obično ili tradicionalno zdravlje žena se vezuje samo sa rađanjem i reproduktivnom zdravlju, ali u stvari zdravstveno stanje žena je indikator njihovi socioekonomskog položaja, što je spomenula i gospođa doktorka, indikator jeste reproduktivnog zdravlja, planiranja porodice, znači kao preventiva, abortus i tako dalje, obrazovanja, ishrane i tako dalje. Podizanje svesti o zdravlju i kreiranje mogućnosti za pristup kvalitetnim uslugama je jedan od najvažnijih faktora što se tiče zdravlja kod žena, a i dece. Znači, tu ulazi i mogućnost pristup kvalitetnim uslugama tokom trudnoće i porođaja, isto tako. Nedostatak informacija što se tiče planiranja porodice vodi do nasilnog prekida trudnoće. Samo jednu informaciju. U svetu svake godine umire negde oko 78.000 žena zbog loših usluga i uslova tokom nasilnog prekida trudnoće. Kod nas nemamo informacije još, ali znamo da imamo broj. Treba da završim? Evo još, imam još malo. Nastavite. Ja mogu i da je prekidem. Sve odlično. Rak dojke isto je pošast u celom regionu. Iako nema podataka, postavlja se da svaka deseta žena pati od ove bolesti.
Onda imamo SIDU i ostale seksualno prenosive bolesti. Ali sve ovo, ja pričam o tom fizičkom zdravlju, a mi znamo da zdravlje ne znači samo medicina. Ajde da vidimo šta imamo više. Imamo mentalno i psihičko zdravlje. Vi ste čuli da se broj samoubistava je ne samo u porastu, 300 puta, 500 puta. Znači, to se vezuje za, ako je nesigurnu budućnost, nesigurni život, mladi, jer večno mladi to urade. Znači, moramo da mislimo da li neko radi na tome, da li ima institucija koja znači, adresira taj problem. Drugo, čista okolina, higijena, voda, vazduh, ishrana, da li, način ishrane, da li ste mi stvarno zdravo jeste, hranimo. I kontrola hranljivih proizvoda, što znamo da nema uopšte kontrole kod nas, porodično nasilje i zdravlje. Da li može da bude zdrav život dece i te žene, ne samo fizičke, nego i psihičke, ako ima nasilja? Zdravstvena sigurnost na poslu. Da li se primenjuju zakoni? Narkomanija, alkoholizam i pušenje na kraju. Ja pušim sama, pa sam ostavila to na kraju. Evo još pola stranice. Kosovski zakon o zdravstvu je prilično dobar i u stvari je u skladu sa međunarodnom zakonu. Zdravlje žena je tretirano u zakonu za reproduktivno pravo, zakonu o zaštitu i stimulisanju dojenja i zakonu o prekidu trudnoće. Ali, imamo lepe zakone, problemi se pojavljuju kad se radi o primjeni. Što se tiče toga, na Kosovu puno treba da se radi. Znači, mora da se poboljša primjena zakona, iako smo siromašno mesto, iako uvek se žalimo da nemamo dosta budžeta, ali zdravlje žene mora da budu među prvim prioritetima. Po neki put menadžiranje tog budžeta je jako, jako važan. Znamo da budžet nije dovoljan, ali mnogo utiče i raspodela budžeta i šta je prioritet za vladu. Znamo da, mislim da vlada mora da uključi u dugoročne i kratkoročne planove rodnu perspektivu, ali i žene da budu na mestima odlučivanja. Koliko je žena u vlasti? Pa, ima, zavisi, negde oko 33%. Ja pričam o tamo gde se odlučuje. Ako je najveći broj žena zaposleni u zdravstvene ustanove, imamo i lekarke, imamo i medicinske sestre, ali nisu u vodećim. Da. Znači, šta treba? Početi sa istraživanjima, kreirati bazu podataka. Podaci o broju i uzrocima abortusa nedostaju. Podaci o raka dojke, da poboljša zdravstvo, nedostaju. Danas na Kosovu, ako žena nema novca, a boli od raka, ona je, po mom mišljenju, osuđena na smrt. Zato što javne ustanove nemaju mamograf, nemaju lekove, lekovi su jako, jako skupi. Imam slučaj u našoj porodici, negde oko 1000 eura znači mesečno tretman je koštalo mojoj priji. Znači, zamislite, žene na ruralnim mestima nemaju 1 euro da dođu do Prištine, a kamoli da plaćaju. Onda da se poboljša zdravstvena infrastruktura, preventiva, znači sistematski pregled, edukacija, informisanje. Nemamo još onkološki institut, mobilne ambulante za ruralna područja, informisanje žena o preventivi, bolesti deci njih sami i fokus na romske zajednice. Glavnu odgovornost za zdravstvenu zaštitu je na vladi, ali ne isključuje i svakog od nas. Svako od nas može i treba nešto učiniti u ovom pravcu, od čuvanja okoline pa do informisanja, mobiliziranja žene i muškaraca o našoj okolini za rešenje problema ili pojava
koje mogu da utiču na zdravlje. Podizanje svesti žena i muškaraca o rodnoj ravnopravnosti i jednaka prava za sve, eliminisanje rodnog stereotipa. Zamislite, doktorka je rekla da je, i sigurno ona će se slažiti, da treba sistematski pregled kod ginekologa. Zamislite šta se da se priče ako vidu mladu devojku da ulazi. To se zna u našoj sredini. Znači, koliko mentalitet košta zdravlju mladi devojaka, znači kao preventiva, kao za planiranje, za neželjnu trudnoću, odmah, znači, priča se i tako i imamo tu neprijatnost. Da, da, da. Možemo da zaključimo? Evo, zdravstveno obrazovanje i zastupanje vaših interesa na svim nivoima vlade. Evo, završila se. Hvala, se izvinjavam što prekidam, ali pravila su tako da moramo da imamo vremena i za pitanja. I sada, pre nego što krenemo na pitanja svih učesnika ovde prisutnih, pozdraviću koje su nevladine organizacije koje su kasnile, a to su nevladina organizacija NADA Ropotovo i u ime te organizacije su došle Vesna Mikić i Ljiljana Kenić. I takođe iz nevladine organizacije Putevima sunca iz Gračanice Snežana Mihajlović i Verica Ristić. Prećemo sada na pitanja. Izvolite. Ja sam Marijana Simić, novinar KIM Radija. Gospodine Sami, javna je tajna da čak i Human Rights Watch u jednom svom izveštaju pre dve godine rekao da je najsumnjivija stvar u kosovskom zdravstvu diplome medicinskog osoblja. Sumnja se da čak 50% diploma koje su stečene posle rata su stečene na privatnim i nekim državnim fakultetima van teritorije Kosova i Srbije, što mnoge dovodi u sumnju i iz tog razloga naročito srpske žene ne dolaze da se leče u Prištinu pre svega. Da li bi povratak srpskih lekara u KBC Priština i drugim gradovima po Kosovu poboljšao po vama zdravstveni sistem na Kosovu i da li planirate možda neku vrstu licenciranja lekara i uopšte medicinskog osoblja na Kosovu? I pitanje je za doktorku Meritu. Takođe je javna tajna da se svi rizični slučajevi pre svega žena upućuju u ostale zdravstvene centre, naročito u centre u Srbiji. Kako ste zadovoljni prijemom tih žena tamo i kako ocenjujete tu vrstu saradnje? Unë këtë informatë për jush, po e dëgjoj, saj për këtë diplomave të mjekësisë, që si pas jush qenë kanë 50%, apo Human Rights Watch, 50% të dyshimta. Unë në regionet pas konflikteve, si kurë në Kosovë, këto jenë gjera normale, jenë dukuri normale, mirë po normal që është obligime i institucione shtetërore që të evitojnë dukurit e tila. Sa është numri tyra, apo është ka që madha, apo nuk egziston fare, ndo është ta shumë e thirur tjap informata është doktore Isha Merita, cila është edhe mësimlonë që në fakultetin e mjekësis. Mirë po, saj përket këthimit mjekve sërbë, atë e unë jam i bindur se gjitha institucionet qytetërore të Kosovës bëjnë vazhdimisht thirrje për këthimin e tyre, edhe normal se se cili kuadër që ka përvoj, do të cjellë për mirësim të cilësis edhe do të ngrisë cilësinë e kujdesit shëndetësor. Prandaj, edhe unë mund të bashkangjitem asaj thirrje që të kthehen edhe të japin kontributin e tyre në ngritjen e cilësisë shërbimeve shëndetësore në mënyrë të veçantë për gratë. Licencimin e mjekëve në Kosovë e bën Ministria e Shëndetësisë, kështu që organizata botërore e shëndetësisë as nuk planifikon, po as nuk ka mandatin e saj në detyrë të tillë, s'mundet me marrë mbi vete licencimin e mjekëve. Kjo është për më. Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Unë do të filloj njerë prej pyetjes time dhe pastaj do të ndërlidhem pak edhe me pyetjen e parë, me që do të jap edhe disa informata shtesë. Sistemi referimit edhe në brenda vendit është një prej vështërsive me të cilat balafaqohemi ne në sistemin shëndetësor. Po mendoj referimi prej një niveli në nivelin tjetër, me drejt
Kujdesi parësor shëndetësor është dera e parë, porta e parë e takimit mes klientit, që s'do të thotë gjithni me qenë pacient, dhe punëtorit shëndetësor, në ofrimin e ndihmës mjekësore. Por jo gjithni, populata jonë troket në kujdesin parësor shëndetësor, kështu që e kalan, shkon në nivelin e dytë apo në nivelin e tretë, pa u referu si pas standardeve ndërkomtare. Por, prapë se prapë, sistemi shëndetësor është i hapur për gjithë dhe t'ju ofrojë ndihmë. Në Ministrinë e Shëndetësisë ekziston një bord i cili mirret me trajtimin e personave jashtë vendit. Dhe ekziston mekanizmi ku aplikojnë pacientët, klientët për kërkimin e ndihmës dhe pastaj funksionon bordi bazuar në kriteret e veta për përcaktimin e listës dhe listës prioritare për dërgim jashtë vendit. Unë nuk kam informata se neve në institut nuk na raportohet a ka referime jashtë vendit, apo edhe feedbackun, kthimin pas të informatave prej mjekimit jashtë vendit në tekne. Mirë po, nëse dëshironi mundeni me i kontaktu në Ministrinë e Shëndetësisë, më tutje më informu nga bordi për mjekimin e jashtë vendit, ata me siguri e kanë listën edhe raportin e gjithë mjekuarve në jashtë vendit dhe ato, si them, komentet e tyre për mjekimin dhe për vizitat gjatë qëndrimit. Jo, nuk është ne të dhëna zyrtare për mjekimin e pacientve jashtë vendit, në institutin kombëtar nuk na referohen, nuk na paraqiten, nuk na dorëzohen, nuk na raportohen. Mirë po, bordi për mjekimin jashtë vendit që funksionon brenda Ministrisë së Shëndetësisë i ka të gjitha shënimet se ku i referon pacientëve vetë jashtë Kosovës dhe mundeni me i marë atje informatat. Ndërsa, sa i përket pyetjes së parë, isha ndërlidhur me çështjen e licencimit. Gjithashtu, si pas njohurive të mija, në Ministrinë e Shëndetësisë funksionon bordi për licencim, i cili ka për obligim që të mirët me çështjen e licencimit dhe rilicencimit të punëtorve shëndetësor. Kështu që çdo punëtor shëndetësor që punon në Kosovë dhe bashkëpunëtorët e tyre duhet të licencohen, ta marrin licencën me qëllim të ushtrimit të veprimtarisë të tyre shëndetësore. Në Ministrinë e Shëndetësisë gjithashtu funksionon edhe bordi për zhvillimin e vazhdueshëm profesional, i cili ka për detyrë që të bashkëpunoj me bordin e licencimit dhe që këto trajnime dhe shkollime tona t'i përcjell dhe t'i vlerësoj me pikë, dhe me thonë t'i validoj se sa jënë të vlefshme dhe me sa pikë kredituese mund të çmohen. Konform kësaj, po ju përmendi bashkëpunimin tonë me universitete me që përndërlidhët çështja me diplomat e fakultetit të mjekësisë, me universitete tjera ndërkomtare dhe procesin e akreditimit në për cilin kemi kalu si fakultet i mjekësisë dhe gjatë të cilit është dhënë leja e vazhdimit të hapjes e konkursit dhe pranimit të studentve të ri, po nikosisht po ju kujtoj edhe organizimin e Universitetit Veror të Prishtinës, i cili tash sa vite organizohet me pjesëmarrje ndërkombëtare, me bashkëmentorim të profesorëve vendor dhe ndërkombëtar dhe me pjesëmarrje multinacionale të studentëve. E di mjaft këtë do të thotë procedurë me që vetë kam marrë pjesë në një prej universitetet verore me një modul tre javor me një profesorish amerikane si komentor. U suštini nisam dobila ni jednu potvrdu onoga što sam pitala, pošto... Po vërtetim, unë jam personi referanti cili mund t'jap këtë vërtetim, me që në institutin kombëtar ne punojmë në bas të dhënave të cilat raportohen nga institucionet shëndetësore. Dhe kompilojmë raporte në bas të asaj se çka raportohet. Më thënë. Pređemo na drugo pitanje novinara. Takođe bih od strane nevladinih organizacija pitala ako ima nekih komentara ili da kažem uopšte pitanja, možete. Ali posle pitanja novinara. Evo ako pitanje za gospođu Floru. Da li smatrate da donatorska zajednica previše ulaže u politiku, a vrlo malo u razvoj žena? Zašto je tako? I pitanje za gospodina iz Svetske zdravstvene organizacije. Statistika koju ste iznili, da li uključuje manjinske zajednice na Kosovu?
Dakle, da li je uključena i baza podataka u Gračanici i druge manjinske zajednice? Da li možete da ponovite pitanje za mene, jer nije mi bilo jasno? I predstavite se, samo da znam ko ste. Siniša Krstić. Da li smatrate da donatorska zajednica na Kosovu previše ulaže u politiku, a vrlo malo u razvoj žena? Zašto je to tako? Dobro, donatorska je. U stvari, to je tačno. Nema puno fondova za razvoj žena. Ali programi koji donatori podržavaju moraju da imaju tu komponentu. Znači, mora da budu programi uključeni u program Rodna perspektiva. Na kojem nivou i koliko se uključuje, ja to ne mogu pričati za druge organizacije, ali ja mogu da pričam o UNIFEM-u, jer mi radimo, u stvari podržavamo žene, ali jeste, i mi imamo probleme sa fondovima. Nekako, nije prioritet, tačno, nije prioritet, ne svim donatorima. Ako pričamo o donatorima iz nordijskih zemlja, jeste. Oni su jako interesovani da podržavaju rodnu perspektivu, ženska ljudska prava. Ali, opet, kad pričamo sada o mojoj organizaciji, naš rad se ne osniva na tome da mi direktno radimo, nego da pružamo asistenciju. I možda imamo nešto, nekog, kako da kažem, možemo da pružimo informaciju i da pomažemo, ali znanje je kod ljudi, kod nas, kod naših žena. One tačno znaju šta treba. I tako se svede naš posao, da nekako utičemo na politike i na zakone, a za to po neki put ne zahteva se puno novca. Zahteva se možda više fondova da mobilišemo žene, da gradimo njihovo znanje u nekom području. Ali jeste, treba više, donatori treba više da podržavaju razvoj žena. Jeste, tačno, to je tačno. Da. Ako mogu da kažem da je možda i to rezultat zato što su muškarci na tim donatorima u visokim pozicijama i koji odlučuju o tim donacijama. I zato opet se dovodimo do Fljorinog da treba više žena ili da budu u tim pozicijama i da mi više ulažemo na to, ali i da zajedno da mobilišemo muškarce u tom pravcu da više znaju šta žene, kakve potrebe imaju i da na tome više investiraju. I ne samo donatori, nego i ovi ovde. Hvala. Na drugo pitanje, gospodine, sami izvolite. Pa da raporti zhinor këtu po tregon në 4 me njojnë. Të kondër të ndështë. Sa i përket pytjes rrë statistika që përmenda lidhën me vdekshmërin inzurato prej raportit perinatal dhe vitit 2008, i cili për fat keq përmbon po dhe nuk përmbon statistikat prej regionëve populluara me popullatë sërbe. Nuk përmbon dhona prej Gračanicës edhe Mitrovicës, mirë po përmbon dhonat prej regionit të Gjilonit, edhe regionet tjera ku ka po ashtë të popullatë sërbe. Unë e shfrytëzoj rastin që të bëjë thirrje që në përpilimin e këtyre raporteve në vazhdim vitet vijuse të sigurohet vija e bashkëpunimit qëndrushëm mes institucioneve shëndetësore edhe në Gračanicë edhe në Mitrovicën e Veriut edhe të sigurohen dhonat për gjendjen shëndetësore. Pa morë parasysh orientimet politike, pa morë parasysh zhvillimet politike, më qenë se organizata botërore shëndetësisë është mas poku interesume për politikë. Jemi të interesuar për shëndetin e popullatës dhe ngritjen e cilësisë shërbime shëndetësore për popullatën, pa marrë parasysh përkatësinë etnike.
Andaj na vjen keq në raportet e tila nuk janë të përshime gjitha statistikat prej popullatës sërbe, po së mund të themi se janë edhe të përjashtume plotësisht. Faleminderit. Kisha dasht më ndërlidh një kosisht të dhonë të apeloj të kë populata dhe profesionistët shëndetësor që bazua në ligjin për shëndetësi i cili na obligon që si punëtor shëndetësor të raportojmë punën të cilën e bëjmë, të japim dokumentacionin statistikor, të përpilejmë raportet dhe të dërgojmë raportet në Institutin Kombëtar Shëndetësisë Publike me qëllim që të ato të grumbullon, të kompilon, të sintetizon dhe pastaj të dalin si publikime gjithë përfshirëse. Deri më tani kemi pas shumë vështërsi, ashtu po ndërlidhem me gjitha ato komunat të cilat nuk na raportojnë asniherë, mirë po ka edhe në mbrenësi të Kosovës komunat të cilat raportojnë. Prapë se prapë, deri më tani disa hulumtime, nuk është vetëm fjala për hulumtime, por është fjala për të dhëna statistikore rutinore dhe raportimet rutinore të cilat janë të obligueshme bazuar në ligjin për shëndetësi. Ndërsa sa i përket hulumtimeve, unë shfrytëzoj rastin edhe t'i falenderoj organizatat e UN-it, sidomos dhe USAID-it, të cilat na kanë ndihmu që kur kemi punu, marë pjesë dhe kemi udhëheq hulumtime të ndryshme, na kanë ndihmu edhe t'i arrim të dhënat edhe në komunat që janë me shumicë serbe të popullume. Një prej hulumtimeve të tilla është ndoshta ju kujto, ndoshta e dini, në vitin 2004 i kryer edhe nga OBSH-ja dhe UNICEF-i nga Instituti Kombëtar, Barska që në Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, Global Youth Tobacco Survey, dhe më thënë hulumtimi për gjithë duhanpirjen në gjithë përfshirëse në Kosovë, të cilin e kemi punuar në të gjitha shkollat filore dhe të mesme të Kosovës, me nxjerrjen e mostrës dhe për mbledhjen e shënimeve për pjesën e Mitrovicës komplet, na ka ndihmuar UNICEF-i. Dobar dan, ja sam Vesna Mikić, dolazim iz Kosovske Kamenice, predstavnik sam nevladine organizacije NADA. Inače sam po profesiji psiholog. Ja se izvinjavam, stvarno žao mi je što nisam čula prethodno izlaganje panelista, zato smo zakasnili. Ali svakako imam pitanje za predstavnike zdravstvenih centara, pošto vidim da je dosta doktora ovde prisutno. Interesuje me u stvari kakvu viziju imate oko primjena zakona o zaštiti zdravlja žena u budućnosti u praksi, pošto do sada očigledno da smo se zadržavali samo na edukativne seminare o zdravlju i da smo malo primenjivali u praksi. S obzirom da ovakve seminare ili predavanja mogu posetiti samo određeni krug žena iz socioekonomskih boljih slojeva, znači za siromašne žene ovo je još uvek nepristupačno. Ja bih isto stavila, pridružila bi se gospođi Fljori kada je rekla da su žene iz ruralnih područja ugrožene. Zbog toga ja ovom prilikom delim žene na dve grupe. Žene iz urbanih sredina i žene iz ruralnih sredina. Takve žene su osečene u svet. Takve žene nemaju, u stvari nisu ni zdravstveno edukovane dovoljno, prosvećene. Znači, sa takvim ženama bi trebalo da se pozabavimo. I upravo ste, gospođe, kada ste rekli da su potrebne mobilne bolnice. I ne samo to. Ja bih čak predložila da krenemo u ovom sistemu zdravlja, da kažem tako, i primenom porodičnih lekara, koji bi rešili mnoge probleme, ne samo porodice, već i žene. S obzirom da smo suočeni sa hroničnim krizama u javnim zdravstvenim centrima. Mislim da je krajnje vreme da i tim ženama približimo vaš rad. Mislim, ne kao lekara, već da primenimo celom društvu, ne samo ženama. Mislim, svima nama je potrebno zdravlje, ali ženama je dvostruko potrebnije. Zbog toga što je zdrava žena zdrav porodice, stup porodice, a zdrava porodica je stup zdravog društva. I samo ako malo više poradimo u praksi, mislim da ćemo u budućnosti imati i zdravo društvo. Hvala. Izvolite, kogod želi prvi da odgovori. Izvolite. Samo da dam na ono što ste rekli. Ja mislim da treba sistem informacija da se razvije i koordinacija. Jer ja znam da ženske nevladine organizacije puno rade na ruralnim, ali sad treba ta koordinacija između
vladine institucija i vas. Jer poneki put ne treba i veliki budžet da se to radi. Tako da informacija stiže. Imamo jedan model u Đakovici, to je Medika. Ženska organizacija koja ima mobilnu ambulantu i ide posećuje žene u glavnom delu. Znači, jeste deli informacije, jeste ginekološki pregled i fokusiranje na romske zajednice i istosrpske zajednice u tom okolišu. Znači, one idu, svaki dan imaju gde idu. Znači, može to da se radi, jednom kad se to uspostavi, ne treba veliki novac da se... Ali ja mislim da treba suradnja između civilnog društva, ženske organizacije i institucija, da bi outreach, što kaže, da bi stigle do svake žene i da bi stvarno predali informaciju da žene znaju... Znate šta? Znate bi svaka žena malo o temperature kod dece, odmah kod lekara. Pa dosta informacija da se da šta može da radi, kako može da identifikuje šta je detetu, pa ako treba, znaš, da ne šeta dete. Puno toga ima, pa o njihovom zdravlju i sve to. Ja mislim da vi to možete uraditi zajedno. Što ste malo pre rekli, porodični lekar, jeste porodični lekar i ta preventivna medicina je vrlo bitna, znači i ne samo raditi edukaciju zdravstvenih radnika, znači tu neku kontinuiranu edukaciju koju imamo mi zdravstveni radnici, nego raditi i tu edukaciju stanovništva, naročito u tim siromašnim sredinama gde žene ne mogu doći, znači, do lekara. To je veoma bitno, a šta znači porodični lekar upoznati ženu, ne samo fizički bolesnu ženu, jeste zdravlje, malo pre smo rekli, koleginica je rekla i ja, da nije to samo fizičko zdravlje, već jeste i psihičko i socijalno blagostanje i zato je mnogo bitno. A što ste vi malo pre rekli, ja mislim da i u vašem tom regionu, tog regiona Moravskog dela, imate ipak dosta razvijenu tu zdravstvenu zaštitu, koliko ja znam, možda nije u ovim uslovima i ovim okolnostima, ali mislim da imate dosta i tih domova zdravlja i dosta stručnih lekara, pa da bi ipak to trebala ta edukacija tih lekara, znači tog dela stanovništva biti, znači, upućeno tim lekarima, gde ćete organizovati više ta predavanja i tako. Da. Ne sam unde me underlidh, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka të themeluar Komisionin për Edukim Shëndetësor dhe sidomos në lëmin e edukimit dhe promovimit shëndetësor ka punuar dhe punon shumë që prej vitit 99 në organizimin e trajnimeve, përgatitjen e materialeve edukativo-shëndetësore, në arritjen e dhe qasje në komunitet me grupe të vogla, në hartimin e dokumenteve dhe në edukimin e vazhdueshëm. Jo vetëm të kuadrit mjekësor dhe bashkëpunëtorëve, por edhe popullatës së gjerë. Ne kemi përvojë shumë të mirë me shumë organizata, thash edhe në fillim gjatë diskutimit kryesor, me organizata vendore dhe ndërkombëtare, publike dhe private, me përfaqësues të mediave dhe OJQ, të ndryshme, në fushata të ndryshme, apo në aktivitetet të regullta. Pse në aktivitetet të regullta? Përshkak se të mësëm për shëndetin nuk është kur mjaft. Gjithë një duhet të mësot për shëndetin. Ska asë një stad ose një moment që ne mund të arrim dhe të themi se deri tash kam punu, e kam rujt shëndetin dhe ma nuk do të humbi. Ta një jetën, njeri u sa jeton, duhet të punoj, duhet të mësoj, duhet të edukohet që të ruaj dhe të përparoj shëndetin e vetë. Në këtë bazohet edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe Komiteti Ekspertëve për Edukim dhe Promovim Shëndetësor të OBSH-s i japin disa kriteri. Thënë, së pari duhet, kriteri parë është që çdo njeri ka të drejtë dhe obligim të jetë informuar drejtë. Më thënë, të merë informata, pastaj, që këto informata ti fitoj shkallësi që ti zbatoj në jetë dhe me kohë dhe në momentin e duhur të di ta kërkoj ndihmën mjekësore. Në më thonë ta gjej sistemin shëndetësor që është i gatshëm ta pranoj atë. Por, ndoshta nuk po ju marrë shumë kohë, kisha dashur me theksu edhe një moment që është shumë i rëndësishëm. Gjithë një ka në jetë, qka mund të punojmë dhe të kontribuojmë për shëndetin tonë që në varet vetëm prej neve, drejt për drejt prej individit,
ajo që varet që ndikon në shëndetin ton prej mesit mjedisit të ngusht shoqëror dhe prej mjedisit të gjërë shoqëror. Pra, se cili prej neve kemi detyrë dhe obligim të ruajmë dhe të përparim shëndetin ton. Mirë po, ne nuk mundemi me kërku prej populatës që të ruaj dhe të përparim shëndetin e vetë nëse nuk është e informuar. Ndo njëherë, informata vjenë, por prapë varet edhe nga faktor tjerë se sa jo do të zbatot në jetë. Do shta mundëm ju marrë një shambull shumë të thjeshtë lidhur me duhampirje. Se cili prej neve, apo shumica prej neve, e dim se duhani është i damshëm, jemi të arsimuar, kemi mjaft informata, mirë po, ka disa prej neve që vazhdojnë me i pi duhanin. Dhe me thonë, nuk e kanë arrit ende atë shkallë që të ndrejnë sjelljen. E për me e ndru sjelljen kërkohet kohë gjatë, ndërsa për me e marë informatën është kohë e shkurtë. Mirë po, nëse se cili punajmë së bashku dhe i bashkojmë forcat në mënyrë gjithë përfshirëse, multidisciplinare, atër do të arrim një ndryshim e bo. Qoftë edhe ai vetëm një hapë, por le lëvizë që është jenë prej vendit. Kështu që unë shoh shumë të arsyeshme dhe shumë të qelluar këtë takim edhe angazhimin e medjave dhe ju kisha lutë që matutje të ndikoni dhe të veproni dhe të ndihmoni në avokimin për shëndetin seksual dhe riprodhues, sepse kjo do të ruaj dhe të përparoj shëndetin e nanës dhe fëmijës, edhe këtu, por në përgjithësi. Opet e, është samo da dodam da najdobro za ruralne žene, to mi možemo samo preko vas, nevladine organizacije, da ih dođemo do njih. Ali za me, možda nove generacije veoma je bitno da se zalažemo da imaju predmet na zdravstvenu edukaciju, uključujući seksualnu edukaciju na školama, gde će nove generacije da se edukuju o zdravstvu staranim, da. Čućemo još dva pitanja za vas. Ja sam Ljiljana Kenić, član nevladine organizacije NADA iz Ranjega sam inače. Htela sam da kažem samo da je data dobra prezentacija oko zdravstvene zaštite, bar ono što se meni čini. Da li ste osnovne uzroke, istaknuti su uzroci kod većine onih bolesti i šta treba uraditi oko zdravstvene zaštite. Ja sam više praktičar pa sam htjela otprilike predlog mera, mislim da je osnova, predlog mera kako ostvariti tu zdravstvenu zaštitu. Dakle, primjena zakona, to ste već rekli, da se ne ponavljamo, ali šta učiniti još na tome oko edukacije ne samo žena, nego uopšte stanovništva. Dakle, porodice uopšte. Mislim da, rekli ste već, istakli ste da je potrebna saradnja između vlade kao institucije i nevladinih organizacija, s tim što bih ja ovdje uključila naravno i lekare, odnosno zdravstvene institucije, nevladine organizacije, čak do opština, dakle i opštinski organi da budu uključeni pritom. Oko obrazovanja, gospođa je već rekla, oko seksualnog obrazovanja uopšte, zašto ne uvesti jedan čas, makar mesečno, seksualno obrazovanje kada su u pitanju mladi, ili zdravstvena zaštita, da to bude uopšte jedan uvod i postepeno obrazovanje od mlađeg uzrasta do omladine, odnosno upotrebe prezervativa, dakle razvijanje svesti o mogućim posljedicama ukoliko se ne koriste sredstva zaštite. Dakle, tu bi mogli recimo i medijsku kampanju oko kraćih poruka ženama, omladini, da ima toga, to sam i viđala na reklamnim panoima, ali bi trebalo i medijski da se to češće, i tu bi možda mogli kao organizacija da učestvujete na tome, da to bude, da i na taj način utičemo na razvijanje svesti kod svih što se tiče same zdravstvene zaštite.
i otprilike bih možda rekla i pitala da li su besplatni pregledi. Ja sam skoro bila u Gračanici i na hiruškoj klinici i moram da pohvalim i osoblje i lekare. Njihov pristup prema pacijentima je stvarno divan. Imala sam prilike da razgovaram i sa ginekolozima i njihov pristup opet prema pacijentima je jako, jako fin. Dakle, ginekolozi mogu mnogo toga da učine što se tiče pacijenata. Njihov pristup je stvarno, ne zato što je doktorka tu, nego zato što sam lično imala prilike. Htela sam samo da pitam za besplatne preglede oko Papa Nikolao test i oko mamografa pokretnog. To je nešto u zadnje vreme aktuelno. Pa šta možemo mi svi ovde da učinimo oko toga? Hvala. Dobro ste rekli, zakoni postoje, ali ajde da te zakone primenimo mi u praksi. Kako ćemo da ih primenimo? Primenit ćemo ako svi zajedno radimo. Pričali smo dosta o porodičnoj medicini, obrazovanju porodice i sve to, ali rekla bi šta bi bilo najbolje, koga da najviše obrazujemo i s kim najviše da radimo. To jeste naša omladina i ta naša školska deca, gde bi trebali, znači, bar povremeno da edukujemo tu decu, pa da im pričamo o tom seksualnom ponašanju, o zaštiti, malo pre sam ja pomenula šta je najbolje za planiranje porodice, da bi izbacili te abortuse koje kasnije nanose velike štete toj mladoj našoj populaciji. Mislim da su nam deca u školi najbitnija. A ovo što ste rekli za preglede, pregledi su besplatni ukoliko imate zdravstveno osiguranje, znači i u bolnici kod nas u domu zdravlja, Papa Nikolau test je isto besplatan i svi pregledi su, znači ništa se ne plaća, samo je problem u tome da se žena javi na pregled. Pa da, u Gračanici, Gnjilanski deo, sad zavisi koliko je to vaša zdravstvena služba razvijena. Naprimjer, kod nas u Domu zdravlja, ja sam sve, baš eto iz toga da bi se ovaj narod o centralnom Kosovu upoznalo šta mi sve radimo u Gračanici, znači radimo i kolposkopiju, radimo i papa preglede i sve to, znači radimo ultrazvuk dojke i radimo mamografiju. Što se tiče tog pokretnog mamografa, mislim da to, mi još uvek to nemamo, mada i u Srbiji nema nekoliko tih aparata, ali imamo zato mamograf koji radi na hiruškoj klinici i tamo šaljemo pacijente. Tako da uopšte nije problem. Problem je samo u tome da se žene jave. Znači, radimo jedan kontinuirani pregled između hirurga i nas ginekologa. Znači, ja radim ultrazvuk, na primjer, doktor Vasić, grudni hirurg, i sve se to nadovezuje da uopšte nema problema. Samo je problem da se žena javi ginekologu. Mund duhet me që ishte pyetja për edhe diskutimi për futjen e lëndës në edukimin e rregullt shkollor. Mund duhet ju jap një informacë se që disa vite që në Kosovë në kuadër të tri ministrive, Ministrisë së Shëndetësisë, Arsimit dhe Mjedisit, e Kulturës dhe Rinisë, ekziston koncepti dhe ekziston zyrtari për shkollat promovuese të shëndetit dhe ekziston në kuadër të programit të rregullt shkollor në klasën e 8 lënda aftësit për jetën, e cila ka përveç moduleve tjera zhvillon me nxënst, edhe kjo është lëndë zgjedhore. Përveç moduleve tjera, zhvillon lëndën edhe temën e shëndetit seksual dhe riprodhues, dhe ne jemi në fazën e trajnimit, ritrajnimit, të gjithë arsimtarve të shkollave filore të Kosovës, që të fitojnë edhe më tepër shkasi të bisedojnë më lirshëm me tritë dhe me nxënst për këto tema. Mirë po, kjo është vetëm një formë e takimit dhe kontaktit të fëmijëve kur janë në edukimin e rregullt formal. Ne përveç këtyre aktiviteteve bëjmë në formë kampanjash takime me fëmijë tjerë që janë jashtë mjediseve shkollore dhe me popullatën e gjerë, sidomos për shëndetin seksual dhe riprodhues. Ndërsa sa i përket shërbimeve shëndetësore, në Kosovë, kujdesi parësor shëndetësor si prioriteti i Ministrisë së Shëndetësisë ka bërë procesin e regionalizimit të pacientëve, klientëve,
Kështu që është në fazën e krijimit të bazës së shënimeve se cila popullat i takon mjekut familjar që ta ndihmoj mbikëqyrjen e tyre. Ndërsa në Kosovë kemi 3 qendra për mirëqenjen e gruas, të vendosura në qendrat kryesore të mjekësisë familjare në Prizren, Gjilan dhe Prishtinë, të cilat kanë futur një koncept të ri të qasjes dhe caktimit të termineve me klientët, ku ju ofrohet shumë këshilla edukativo-shëndetësore dhe është një mjedis ku aspak në përgjithësi shtatë zonat dhe fëmijet janë lirohen prej bashkëpagesës, mirë po kujdesi parësor shëndetësor është pa pagesë, ka qasje se cili. Smo prekoračili termin za debatu, čućemo još kratko dva pitanja i onda kratko da odgovorite, molim vas. Hello, yes, I'll be very short. My name is Sarah Davra and I work with Dr. Vizare Murko Nimani in UNFPA. I just wanted to bring to your attention the documents we brought today because they may be of relevance for the NGOs and also for the journalists regarding the state of reproductive health and the impact of gender-based violence in Kosovo and also the situation with family planning and pregnancy in Kosovo. As stated by Dr. Uka, statistics are not readily available for all areas in Kosovo. However, from a recent preliminary needs assessment in Serb minority areas, UNFPA has decided that it is very necessary to undertake some interventions regarding reproductive health and care improvement. Indeed, it's clear from the conversation today that the situation of women in every part of Kosovo is very serious regarding health care. So thank you for your interventions. Ja sam Verica Ristić, predstavnik organizacije Putevima sunca koja se bavi uglavnom omladinom i decom. Malo sam zakasnila, možda i u izlaganju bilo prethodno, ali smo školske obaveze morali da odradimo. Interesuje me pre svega da li je do sada urađena neka analiza i statistika, koliko se ova situacija ovih zadnjih 10 godina, znači ova posleratna situacija i dolazak ovolikog broja vojnika i naravno sve ukupno, znači odrazilo na žensku omladinu, na povećan broj abortusa kod mladih, da li u vezi toga postoji neka statistika. I upravo se nadovezujem na ove teme koje ste svi dali i pitanja koje nas izuzetno interesuju. Šta dalje učiniti kod edukacije ženske omladine u zaštiti njihovog zdravlja, pre svega seksualnih odnosa, tom povećanom broju abortusa, zaštiti od trudnoće i kome da se obratimo, ovo mi se sviđa što je iznela gospođa profesor, da već postoji organizacija koja već ima projekte gotove, što bismo mogli da iskoristimo u svakom slučaju za edukaciju naših srednjoškolki, uopšte omladine srednjoškolske, a pogotovo devojaka, pre svega zaštita seksualna, a normalno onda su tu i droga i sve ostalo. Hvala. Ko će od vas da odgovori ovoj gospođi iz Gračanice iz NGO-a Putevima sunca? Jedan od vas. Ako ste već, da kažemo, uvodnim izlaganjima već to iznali, možemo i kasnije da nastavimo razgovor. Odlučite. Evo, ako možeš to kraće, molim vas. Kratko. Ima različiti analiza. Ali što se tiče kako je sve ovo uticalo na mlade žene, ja mislim da nemamo. Ali mi znamo da u ovom tranzicionom periodu, već 10 godina, neke nove pojave negativne su tu, trafiking žena, pa droga, pa određene grupe koje profitiraju na nevolji drugima. Mi znamo da kriminali iz obe strane, iz Srbije i Kosova, super surađuju. Super surađuju, tu nema isto gde je novac i tu je suradnja, ali što se tiče narkomanije i možda problema koliko žena, mladi žena je, trafikinga jeste imamo, imamo dosta podataka, mislim da nedostaje podataka, ali isto tako cela ova regija je u tranziciji i ima ovi negativni pojama gde pojedinci
Evo da pokušam da odgovaram kim radi u što je ono što je rekla diplom. Jeste, sigurno svugde ima. Imate i slučaj u Srbiji, indeksi, znate, Niš i ono sve. Znači, svugde je ovaj problem da u ovim mutnim vremenima da se profitira i, ali evo, ja mislim da se sve polako stabilizuje i svi dolazi, sve dolazi na mesto polako. Ne čuti se, ali ima mekanizam koji prati to, da niko ne može više tako da ide. I treba da se relicenciraju. Znači, mekanizmi se prave. Tako da ima puno lepih stvari, ali ima puno loši i puno rada treba. Hvala vam puno. Mi možemo kasnije da nastavimo razgovor, ali za sada ćemo da kažem da završimo debatu zvanično. Hvala vam puno što ste učestvovali.